Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, shifrat e infektimit nga COVID-19 kanë rënë të ndjeshme. Por qendrat shëndetësore mbeten të hapura për vaksinimin e qytetarëve, që nuk e kanë kryer ende procesin e imunizimit. Dhe në qendrën shëndetësore Belç, vaksinimi vazhdon normalisht. Çdo ditë vaksinohen 10 deri në 15 persona, kryesisht të moshave mbi 50 vjeç. Sipas kryeinfermierës Flutra Reka, gjatë muajit qershor u vaksinuan rreth 300 persona dhe vaksinimi nuk është ndërprerë asnjë ditë. Për moshat mbi 50 vjeç, po bëhen dozat e dyta të vaksinimit. Personat janë vaksinuar me vaksinën Sinovac dhe AstraZeneca. Po me dozat e para, me Sinovac, mbi 300. Kurse dozat e dyta vazhdojnë, ato që na marrë dozën e parë të AstraZeneca-s. Po vazhdojnë me Sinovac-in dhe me dozat e dyta të AstraZeneca-s. Po me personat plus 50 vjeç? Po, plus 50 vjeç bëhen Sinovac-i. Gjatë muajit qershor dhe tani në ditët e para të korrikut, në Belç nuk është regjistruar asnjë rast i ri të infektuar nga COVID-19. Brenda 6 muajve të para të këtij viti, në qendrën shëndetësore belgj janë vaksinuar mbi 1300 persona të moshave mbi 50 vjeç.